Shkolla nënvjeçare Bashkim Fino do të hapë dyert për nxënësit në shtator. Kryebashkiaku Veliaj inspektoi punimet këtë të hënë, ndërsa theksoi se ky institucion do të bëjë që mësimi me turne në Njësinë 2 të përfundojë. Ftesa ime dhe Florit është të fillojmë të mendojmë se sa kohë ju harxojmë fëmijëve varavingo duke çuar te shkolla Kosova, te shkolla Labinoti Osman Myderizi apo te shkolla Mihal Grameno. Në momentin që kjo shkollë është këtu, në momentin që kushtet janë optimale, në momentin që mësuesët më të mirë, pra ata që janë le të themi të parë në kimi, në gjeografi, në matematikë, në letërsi, grumbullohen për të krijuar kolektivin e ri të shkollës, atëherë duhet kemi asimera, kemi cilësi të mirë ndërtimit dhe kemi një cilësi të jashtëzakonshme të mësuesve. Veliaj tha se ndërtimi nga e para e shkollave të reja është një histori suksesi në Tiranë. Të verë do të hapim 40 shkolla të reja, pra do të bëjmë gati në verë për të siguruar që në shtator ne jemi gati në gjithë këto terrene, por sidomos do ta kemi fokusin tek le të themi kurora periferike e Tiranës, siç është shkolla ke Fresku, siç janë shkollat tek 5 Maj dhe siç është kjo shkollë tek Qyteti Studenti. Shkolla Bashkim Fino do të ketë një kapacitet prej 1100 nxënësish, duke përfshirë edhe 200 fëmijë në kopësht, 6 laboratore, biblioteka si dhe 2 palestra.